Një tolerancë, ndoshta të pashpjegueshëm, po është toleranca. Kemi ndëgju që je shumë tolerancë, ojë përket Evës. Është kështu edhe me borën, apo thjesht për mbetën e parë? Po edhe me borën, po jo më vogël, kontaktet nuk i kemi si që ka me këtë, ta themi, se me këtë mund bojë muhabet, flasim. I shqyrtojmë kërkesat e saj, bëm propozime, dje po i them të shkojmë televizion për të ardhë këtu, tha mirë, tha njëherë po flasun, njëherë fleti, pas të e prap flasun, kjo kështu e pat idejnë dhe kur këthejmë shpi, kjo është në qerë dhe të themi, më duke shpia zbraz pëte, ose kur shkon të familja Robit, nuk në kalon koha pa... Pa Evën, njemi mësuar me gjithë shka që ka të bëj me Evën. Eva, e keni bë me radhë me full me gjyshin, tash është radha jote. Hajde Eva, do flasë e pak. Sepse dje i ke thonë njëherë fletë ti, njëherë flasë ona, i ke thonë kështu gjyshit. Tregom qysh është gjyshi për ty, sa shumë e dënë ti gjyshin? Ma, gjyshin, edhe për qi që le du. Edhe kënde dënë? Edhe gjyshin. Edhe gjyshin e dënë. Por tregom qysh e kalon ti kohën me gjyshin, qka bën ma shumë me gjyshin? Unë luaj me gjyshin me mamë, me shokin. A e nalën pak vesh pak telefoni, sepse përdu me të ndëgju që ka pëthu? A bën të lutem? Hajde folë si kur gjyshin që shka folë dheri që tash. Shko u lutë atje ku është gjyshin? Hajde, u lutë unë, hajde të unë të ullësh. Hajde të ullë të. Tregom që ka bëni mas shumë ti me gjyshin bashk? Luajmë bashk. Luajmë bashk, përsa ma, po jo me hongër, a këllole me asene, me këqetë, po se me hongër. Se nuk ka një akumore? Se, pasaj, vjela në qërë, se pasaj, pasaj më bënë gjylla të teshën më bënë. Bënë tesha të gjyllë kur ta në akulore? Bënë tesha të gjyllë akulore, apo atë pëlqejnë ty akuloret? Po se pasaj më shkri edhe më gri. E a ki qefti me hongër akulore? Po këse kam qef. Që një është ushqimi ju ti preferu? Supa edhe brokoli. Supa dhe brokoli? Po... A je i sigur që të pëlqen supa dhe brokoli? Po më pëlqen. Sa e sigur t'je? Shumë. Se një me sigur, shumë e du. Ishim në Shqipëri dhe në restorane nuk gjenim supë i brokoli. Robi dilte në pazar, blente brokoli, ne qonim restoran dhe ata e gatuanim për këta. E do në brokoli shumë i do. Por, zotri Mulliqe, në aspektin emocional, sa ndryshon gjendja pasit bëhesh gjysh? U mendoj shumë, sepse pjesa, ne kemi tre fëmijë, pak Getën, Alburonin edhe Jonin. Disi... Po, se unë kam shkun qeve. Disi kemi hecë shumë shpejt edhe jeta kalon shumë shpejt. A shme që te për duke i pas për asysh angazhimet me cilat keni qenë ju në ndërku? Kanë qenë dhe kohë në trënda shumë shtira kanë qenë. Po, dishka me po... Po, me Evën i kam përkushtu më shumë kohë, normal. Dhe u mendoj që kjo më ka disiplinuar mua shumë. A qështë? Se në lastu e dikush qështë? Ashtu, po.